Leonard Hajdushin e njohin të gjithë në Sarandë, sepse ai u kërkon ndihmë bashkëqytetarëve për t'ia dalë çdo ditë të re, ndërsa prej vitesh jeton mes depresionit, varfërisë dhe nevojës për punë. Sot mban në dorë skeletin e paplotësuar të një vepre të re arti, e 18-ta që realizon. Mjeshtërin tregon se e ka mësuar në Burg në Greqi, vite më parë kur u dënua për mungesë dokumentacioni. Her pas here shitja e anijeve dekorative e ka shpëtuar për pak kohë, por nuk ka shitur asgjë që prej verës së kaluar. Se ke vendosur ti të jetosh duke lypur, ndërsa ti mund të bësh gjërat? Kjo ka do kohë, do një muaj kohë, po një muaj nuk shtë ha. Ku të ha? Po zgjeta dhe pak atë 1.000 lekë në ditë. Pa buk, si do jetoj? Narti tregon se kjo është periudha më e vështirë që Saranda ka jetuar ndonjëherë dhe shpreson që zgjidhja të vijë shpejt për të shpëtuar njerëzit që janë njëkohësisht bamirësit e tij. Se jetoj duke kërkuar në një lekë rrugëve, ose duke gjetur në një hekur, apo alumin, apo në përkazan. Është e vështirë gjatë këtyre ditëve? Shumë e vështirë. Njerëzit Po vuajnë, po ta them e shpyr. Po i kërkoj 50 lek, apo 10 lek, 10 lek, e më thonë, për kokë të vajzave nuk kemi oro djali, kemi shpesuas, shumë e vështisëm për parë. Leonard Hajdushi merr një ndihmë ekonomike prej 1.800 lekësh në muaj, që nuk mjafton as për ilaçe. Të marrë diazepam edhe tifus. Për shqetësimin e trupit, që mos se bëj gabime në vetvete, se nuk i bie njeriu në qafë, po i bëj dhon vetes. 48-vjeçari që ka kaluar një jetë plot peripeci kërkon një shans të ri, sepse nuk do që të lyp më. Ai është duke luftuar depresionin dhe është i gatshëm të bëjë çdo punë për t'i kthyer vetes dinjitetin. Dhe po të kisha për shumë sikur këtu ja, të kisha një gjysmë tip me dhasa dhe me ten. Do ulesha ku do punoja, do kaloni njerëzit, do shikoni, do kërkoni një kornizë, një bijutier, një këllëf, shakmaku.